njojmë raste të shumta të ankesave trupore, fizike, dhimbje qafe, këmbe, dhimbje stomaku, pastaj dhimbje në pjesën ballore të kokës, her pas here dhimbje të pasme të kokës. Rezultojnë me analiza mjekësore, e me verifikime e ekzaminimi mjekësore, krejtësisht të shëndosh, nuk ka asnjë shkak organik. Por, ku është problemi? Çfarë i shkakton këto dhimbje? Natyrisht janë somatoforme. Natyrisht janë të shëndruara, janë konverzive. Por, si mund ta shpjegojmë lehtësisht këto? Shpeshherë emocioni, frikrat, tmerret, mendimet e tepruara, këto të akumuluara truri nuk ju reziston dot dhe i formëson në ndjesira të dhimbjeve fizike në pjesë të ndryshme të trupit. Por, gjërat janë akoma më të thella. Ka diçka këtu që e ndëraktivizon këtë grumbuj ndjesish të simptomave fizike. Por, për pas të kalojmë tek simptomat fizike. Emocionit, meri, frika, mendimet e depruara, ose mendimet e padëshiruara, këto mund të derivojnë nga një traumë. Dhe trauma prodhon një agent provokues. Dhe ky agent provokues shpërthen në një simptom ose në një grupuj simptomash. Dhe të gjitha këto simptoma, apo një simptom e vetme, me dhimbje koke, me dhimbje qafe, shpine, e tjerë, të gjitha këto variojnë nga ndikimi i disa kujtimeve të pavullneshme në kohët e mëparshme të jetrave tona. Në fëmijëri po flasë. Kur them jetrave tona, është fjala veçanërisht për fëmijën tonë, por edhe për periudhat tona dinamika në adoleshencë. Gjithsesi, këto kujtime të pavullnetshme, jo të vullnetshme, por të pavullnetshme, ndikojnë tek ne dhe madje na shkaktojnë një ndjesi duke sikur vepron një trup i huaj tek ne. Pra një trup i huaj tek ne. Dhe reagimet tona janë histrionike, dramaturgjike, teatrale, shpesher shumë anksioze. Dëshirojmë takojmë njerëz të fushave të ndryshme mjekësore që të marrin konstatime dhe konkluzione çfarë po ndodh me ne, por e gjithasht vetëm tek ne. Jo tek ndonjë trup i huaj që është futur te ju, tek ndonjë demon apo keni shkelur diku që shkakton mallkime, ndonjë magji, kuturu e tjere tjere, dogma, gjithë shka është teknik. Dhe këtu është një teknik psikanalitike që psikologët e aplikojnë. Një qytet i varosur mund të zhvaroset. Dhe teknika e zhvarosjes e këtyre kujtimeve të ndrydhura në brendsinë tonë i përpunon terapia psikologjike. Dhe nga ky përpunim psikoemocional përmes teknikës së zhvarosjes, rrisjellave dje qartësisht dinin tuaj se gjithçka ka mbaruar dhe ju mund dini lirin tuaj të plot. E gjitha këtu qëndron. Nuk ka asnjë ndonjë shpjegim tjetër. Mos u brengos. Faleminderit shumë. Mirëmbrëmje.